Për shembull, ne si qytetarë dhe si njerëz që jetojmë këtu, gjithashtu kemi edhe familjarë jashtë vendit. Ajo një përfitim që ne kemi shku për shembull kur kemi pas mundësi kur kohë të lirë dhe të thojmë pa në mënyrë të lirë dhe pa një kërkesë në përkufi, do të thonë se ku duhet, çfarë duhet e kështu me radhë. Lëvizjet pra janë të lira, të shpeshta, vizitat e familjarëve. Kjo është për mua fitimi pra personal. Kam përfituar shumë gjëra, për shkak se kam dalë edhe jashtë, kam vizituar familjarët e mi, ka qenë diçka që nuk është dash të humbi kohë për të marrë vizë, dhe kam punuar gjithashtu në 90 ditorin, 3 mujorin.